Pas përkesimit të gjendjes shëndetësore, organizatori i protestës së 17 shtatorit në Tetov, Blerim Ahmedi, përkohësisht ka ndërprerë grevën e urisë. Ahmedi do të vijojë grevën sapo të përmirësohet gjendja shëndetësore. Ahmedi së bashku me 4 persona të tjerë që nga 18 shtatori janë në paraburgim në Shutk. Gjykata në Tetov fillimisht u caktoi 8 ditë paraburgim organizatorëve të protestës për drejtësi rreth zjarrit në spitalin modular, ndërsa më vonë këtë mas e zgjati edhe për 30 ditë të tjera. Ndërka gjykata e Tetovës ka caktuar për më 13 tetor seancën e parë kundër 5 të akuzuarve. Organizatori i protestës Blerim Ahmedi dhe 4 persona të tjerë akuzohen për dhunë ndaj pjesëtarëve të policisë. Protesta për drejtësi dhe përgjegjësi lidhur me zjarrin në spitalin modular në Tetov, ku humbën jetën 14 persona, përshkallëzoi në dhunë dhe përleshje me policinë, kur protestuesit u penguan të protestonin para selisë së BDI-së.